Vend për alarm nuk ka, por përritje kujdesi e vaksinimi po. Të pak të ngështu po thonë nga Ministria e Shëndetësisë, bazuar në shifrat e ditëve të fundit në lidhje me gjendjen me pandemin COVID-19. Në 24 orëshin e fundit, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës ka raportuar 43 raste të reja që tregon përritje të infektuarve. Ka qenë pritur që një rritje e tillë do të jetë edhe në vendin tonë dhe mund të ketë edhe ditët në vijim rritje të rasteve të reja. Mirë po kjo nuk është një rritje për të alarmuar, por sigurisht që është një rritje për të shtuar kujdesin. MSH ka edhe disa plane për këtë verë që nxis ata që ende nuk janë vaksinuar. Sigurisht që gjatë verës do të përdorim edhe këto festivale që janë dhe ngjarjet e tjera, qoftë sportive, kulturore apo të tjera, në mënyrë që të dërgojmë mesazhe të qarta që vaksinimi tash për tash mbetet arma më e sigurt. Ky fundi thekson se është shqetësuese që komuniteti shëndetësor dhe arsimor nuk po tregon vullnet për të imunizuar me dozën e tretë, anëse këto të dyja do duhej të ishin lidere dhe të merreshin shembull nga të tjerët. IKSHPK gjatë mërkurës doli me apel për vaksinim dhe mbajtje të maskës në ambiente të mbyllura. E pavarësisht rritjes së rasteve me koronavirus në QKUK dhe spitale rajonale, nuk ka të hospitalizuar pacientë infektuar.